kava me sardele do dhe pak për ta sjellë në tryezë, ndërkohë kemi një recetë për mëngjesin, po jo vetëm, është një recetë që mund t'ja japim edhe fëmijëve në shkollë. Po, dhe në drek për ta shoqëruar në vend të bukës e miellit. Miell, buka po, normalisht miell ka. Dhe bëhet fjalë për ca pite. Pite. Bëhet fjalë për disa pite, domethënë. Nuk e kuptoj, ti shijon, ti konsumon, edhe unë nuk e di pse për typen. Do nuk e aty i kishe, Albana i përvoje. Jo, më ka ndodhur shpesh që në mes të hapësirës vogël, unë të provoj diçka dhe fillon emisioni dhe unë e kam qëllën të djegur, dhe prandaj nuk e marr më atë guxim. Jo, i uftohen shumë kollaj, shumë shpejt ky proces kaloi. Për atë produktet, po. Për pitën çfarë na duhet? Mielli normalisht, miell, ujë, sheqer. Na duhet pak djath, speca e mirash, speca me tre ngjyra, tre kolore, që ne të japim... Sheqer? Është maja dire. Maja duhet, sheqeri duhet për maja, thashtë se pse duan... Pra, ku është kripa, është sheqeri. Gjë që unë kripën dhe sheqeri ne vendosë direkt në... Po. Në brumë, por në miell, por duhet vendosë sërisht edhe më tepër. Pra, ajo, do martëm një sekund, do të marrë masë më të madhe. Dhe ujë të vakët së bashku me qumështi. Do të marrë masë më të madhe, sepse... Ke shumë produkte. Nuk e pash. Ke sasi më të madhe. Vendosim, shtojmë këtu miellin. Normalisht që kam rezervë, normalisht edhe pak miell. Në varësi të trajtës të marri. Më tepër. Ujin. Pra, gjithmonë bani rezervë. Se, ndryshon, e kam thënë, ndryshon mielli. Po dhe lagështia e çdo produkti, edhe vezët. Po sidomos te mielli. Do vendos, do shtoj majabiren, që këtu mua më duhet vërtet një luk gjelle. Do ti. Po. E trazojmë brumin. Dy kokra vez. Po të doni edhe një kokër vez, nuk është... Janë shumë persona që kanë problem, janë intoleranta e vezës. Mos i shtoni fare. Kjo si recetë e do vezën. Okej. Okay. Veza ndihmon gjithmonë që të dali brumi është edhe pak më elastik. Kurse për fryrjen ne kemi majan e birës. Është majaja, po. Majaja e thatë. E kemi thënë majaja e thatë me majan e butë. Vërtet na duket sikur është një, por majaja e butë është më e duhura, por nuk përdoret në të gjitha. Po, nuk përdoret në të gjitha. Shumë tek brumrat, pitet, bukët, apo byrekët që janë me majan. Mua më pëlqen majaja e butë. Apo e buta, e do të butë. Po. Më pëlqen, nuk është se... Pra, unë vazhdimisht të vendos penela shije nga Albana. Që e teston, e provon, dhe më pas e sugjeron për amvisat tona në Reze Dielli. Pra, le të punojmë paralelisht edhe me menun ton grafike, edhe me përgatitjen e recetës nga ana praktike. Qumësht. Po përgatisim pite të cilat do t'i pjekim, e testoj pak, me masa më të vogla qumshin, sepse mielli, në shumë receta, thotë për shumë duhet mielli but, ose duhet miell i fort. Miell për të gjitha gatimet. Po. Por, jo gjithmonë, ndodhë kjo gjë. Pra ndaj dhe filloj dhe ishtoj produktet më pak, dërsa ne të fillojmë të kemi atë masën e duhur, po, masën e duhur të pites. Dhe atë e kështë një sasi brumi, si brumi krepave, do shtoj specat. Speca me dy ngjyra, të puqe dhe të verdha, apo tre dhe portokalli, po, i verdh dhe i puqe. Tre ngjyra specash. Kam bishtat e qepve të njoma. E qepve që t'japim ngjyrë. Jo vetëm ngjyra, ne nuk gatuajmë për ngjyrë. Gatuajmë për shije, por pse jo dhe ngjyra? Shtoj djath. Djath mund t'a shtoni si pas dëshirës tuaj dhe çfarë keni ju në frigorifer. Pa u menduar fare. Po. Do të lëndoj. Do shtoj pak vaj.
që të bëhet ma e butë dhe ma elastike. Pra përfunduam produktet. Teksa, provoj. Për sasin e kripës. Normalisht që do krip. Shemë në pak gjatë nëse do. Po, po do krip që tjetë. Tja pishje në fund. Pra, sasia e kripës. Bëte pak piper. Është këtë tjetëri. Piper i freskë të i grirë në qast dhe bëjmë një përmbledhje tani të gjithë produkteve që ju duhe për përgatitjen e këtyre piteve të shpejta me perime, me tre lloje specash, me qep të njoma, vez, miel, ja do ta sistemojmë edhe njërë. Do go gja. Pasim, qëfar duhet, mu ta largojmë këto, se pa tjetër, ne përfunduam e vetëm garushden. Marë garushden këtu dhe... Dhe bëjmë një përmbledhje. Pite të buta me perime. Një gotë e gjysëm me ujë që preferohet tjetë i vakët. Një gotë e gjysëm qumësht, një lukë gjele maja e thatë, dy vezë, dy lukë gjele vaj, tre gota miel, pak krip, pak sheqer, perime të ndryshme, ne zgjodhëm specat të rëngjyrsh dhe qepët e njoma, dhe djath të grirë. I thnia vashavash të gjithë përbërësit në një tas, duke i trazuar vazhdimisht, dhe duke formuar një mas të tilë brumi. Pasi është formuar kjo mas, kalojmë tek tigani. Një tigan që nuk gjitë, një tigan krepash, në mënyrë që pjekja të japë rezultat të mirë. I skuqim, apo i pjekim më sakë, sepse shumë pak vaj do t'i duher. Pëjmë gati një dras me letrat e guzhinës për t'i kuluar, për t'i vendosur aty për t'i mirave, duhet të qëndroj pak brume. Duhet të qëndroj. Sa të çlodhet pak me gjithë. Normalisht duhet të qëndroj. Normalisht duhet të qëndroj. Por e bëra. Në të njëjtën kohë presim që të ngrohet. Do ta lyejmë me. Pra, e lëm pak që të marrin nxehtësinë tigani, që ne mos e kemi atë procedurën që vaji direkt nxehet. Okej. Dhe e lyejm. E lyejm marrim. Pjesën tonë fillojmë me pak fare vaj dhe nuk do t'i duhet pra, më vonë. Pra, vaj, na duhet kjo mas. Pra, për masën tua ju e keni 9 luk vaj. Pa. Nuk duhet që ne ta t'jetë si puna e krepave. Duhet jetë, pra duhet të mbulohet kjo pjesa, shim, kjo pa. Pjesë, baza, pa. Duhet të mbulohet e tëra me vaj. E të pëtaj. Normalisht, nëse tiganët, po, nëse tiganët nuk janë, ansoret janë më të thella, duhet të bëjmë një levizje të tiju, që si puna e. Pra, ne zgjodhëm tiganin e krepave, sepse është një tigan i posaçëm për këto lloj gatimesh, që pra, mund ta keni, mund mos e keni, po edhe është nga ato që nuk ngjit, plus që pak vaj që i hodhëm më tepër se sa sasia. Jo, janë 9 lugë vaj, 9 lugë vaj, po dhe luga ndryshon, vërtet kemi lugën e supës, po luga e supës ka 3 madhësi. Dhe luga e supës ka dhe lugë të mëdha të mëdha. Po. Shpesh herë vendet, shtetet i kanë të ndryshme lugët e supave. Ne me që konsumojmë supën shumë gjele, në thojza. Gjele, supë është njësoj. Ne kemi më vogla. Lugë gjele përdorim më tepër. Ja presim edhe pak vajin dhe ndërkohë e shtojmë. Ka edhe ato ngjyra dhe në fund fare do të dali një pite vetëm me butë, por edhe me këto ngjyrat e bukura të specave. Rengjyrshe dhe të qepve të njoma. Ndërkohë tek brumi mund të shtohen edhe perimet të tjera të preferuara të gjithë secilit, mund të ketë brokoli brenda, mund të ketë karrot brenda, mund të ketë lloje të ndryshme perime, spinaq për shembull mund të shkonte. Gjithçka mund të zgjidhet sipas shijeve dhe ato çka vet familja apo fëmijët do të preferonin. Duhet edhe pak vaj ndërkohë. Ne merremi me tavën që duhet ta sjellim tani në tryez, ta servirim. Gjithmonë kjo është test i pitës parë. Ky është test i pitës parë gjithmonë. Që nuk po duaja që ta servirnim tavën e sardeleve. Ta nxehtësia akoma nuk është e duhur. Një recetë që nxehtësia nuk është akoma e duhur. Elëm të qetësohet, elëm të marrë nxehtësinë dhe kohën e duhur edhe tigani, sepse ai është pjesa kryesore për t'i servirur dhe për t'i pjekur. Pitet, ja të kështë tava me sardele, që e përgatitëm recetën tonë të parë, në hapsirën e parë të gatimit këtu në reze, po e vendosë pak më brënda. Jo, eshim atë gjetë tani. Efektin e veti ka dhënë atë aromën e këndshme. Dhe do t'ju të regoj tani se qëfar ju duhet për këtë tavë. Qëfar produktesh do t'ju duheshin
për të ndërtuar këtë tavë me sardele, që edhe nuk kushton, por që ka edhe ato vlerat e veta që ne folëm, 1 kg sardele, 2 qep të thata, 5 thelpinj hudhër, 1 domate mesatare, 150 ml vaj ulliri, 1 lugjele galet, 1 gotë verë të bardhë, 2 qep të njoma, 1 tuf majdanoz, 1 limon në feta, 1 limon për të marrë lëngun e ti, 2-3 gjethe dafine në varësi të tavës madhësis, rigon, pak spec djegës, krip, piper të zi. Tavë me sardele në të njëjtën emër e gjeni edhe në YouTube-in zyrtar të Rezedielli në YouTube, pra. Sikundër edhe recetat e tjera. Edhe qoftet bashkë me salcën përkatëse janë servirur, tani po presim të përfundojnë edhe pitet. Pra, pitet të buta vaj, me perime. Vaj duhet si petullave, vaj. Në mos e shikoni, sepse nuk është krep. Nuk është krep. Duhet jetë e but, që mos të digjet poshtë, që mos të digjet poshtë, shikoni si është pjesa, po. Duhet jetë e but. Duhet këtë atë bardhësinë, dhe jo të marrin ngjyrë. Ngjyra është vetëm ngjyrën e japim vetëm perimet ja japim. Po. Normalisht mbas fund do të merrja një tigan pak. Atë po mendoja që të kishim zgjedhur po. një tigan pak më të thellë, sepse dhe mua nuk më ndihmon. Po ja u treguam kështu transparent për ta parë më mirë po. Zonjat. Me një atëherë, jo, është nxehtë shumë. Është nxehtë shumë dhe gishtat më duan edhe për nesër. Sot mbarove domoshta. Jo, gishtat më duan edhe për nesër. Ja. Ja ta provojmë me këtë të madhe. Ma jep edhe mua këtë tjetrën, me qënë se ty të duhen gishta, se goca gëzimtare. Bëj edhe pa to. Dëgjo, vetëm një korçare mund të jetë ka që shkatë. Jo, jo, e disa mirë ta, e ke shumë bukur për ta servirur. E para është për ne gjithmonë, se që ka rëmë të gjënë. Ta kam këthyre shumë bukur, po si që duke e parë, pra ndaj. Marë tiganin direkt, marë tiganin direkt, sepse ja, të edhe pak, nuk bua që të kulojmë. Dështojnë në këtë gjë, urdhëro. Ma e përtu të servirim, pak të e servirim ja. Njërën. Kemi vajnë, se masa e vajtë e na duhet. Okay. Dhe më si shto, nuk, mund kam përshtypjen se nuk duan dhe më shumë. Do vaj që të... E do vajnë, dhe prandaj vendoset, po, po, e do vajnë, e do si puna e petullave. Se është brumi pak më i trash, nuk, po. E kuptoj. Do më ndo që vërtet kjo të notoj në vaj. Sepse kullon pjesa e vajit, nuk është se e përthit. Duhet të marri, faktikisht duhet të marri forma, duhet të marri ngjyrën e petullës. Po. Ma jep mua por, se vendoset ku brenda? S'ka problem, e lëm kështu siç është. Duhet të jetë nxehtësia e duhur, pra. Nëse nuk është nxehtësia e duhur, gjë që unë vendosa përpara, pra duhet të themi vazhdimisht ja të shtohet, gjërat hap pas hapi. Unë vendosa më përpara dhe forma nuk del ashtu si duhet. Po, sepse duhet të jetë vendos në vajt, domethënë që normalisht që dora të ndjej nxehtësinë. Tani kjo e dyta normalisht do dali. Po. Ja, bëjmë për një minutë që kemi kohë, bëjmë këtë të fundit, paktën të servirim një të shikojmë formën edhe atë që duhet, një të sakt. Nuk ka problem, se kjo është aq e ngrënshme sa le të mos ketë atë formën që ti do për ta serviruar, por që gjithsesi le ta provojnë zonjat në shtëpi, mos e bëjnë tek tigani. Ne menduam se do ishte tigani krepave më i duhur. Më i duhuri. Për ti skuqur, por çrëndsi ka në tiganin tuaj që skuqni petullat e përgatitura. Unë do bëj dhe një përmbledhje të fundit, sepse s'kemi më tepër kohë më pas, sa që ta servirim edhe shkëputemi, por në pjesën tonë të bisedës, petulla pite me perime. Kjo është masa, kjo është masa, kjo është masa e duhur. Pa, gati dy garush dhe u duhet për tjetër. Duhet pa tjetër që si përfaqja të mbulohet me masën e brumit. Po. Për 3 minuta fillon edhe merë... Fryet pak? Po, merë dhe ngjyrën e duhur, jo të... Po. Duhet kjo ngjyrë. Duhet kjo ngjyrë pavarësisht se unë tiganin nuk e mora të duhur. Pra zgjidhni tiganin e duhur për të skuqur pitet e buta me perime, për cilën ju duhet dhe njërë një gotë e gjysëm ujë, një gotë e gjysëm qumësht, të dyja të vakta, një lugjele maja e that, dy kokra vez, dy lugjele vaj, tre gota miell, pak krip, pak sheqer, perime të ndryshme, djath të grirë. Si që shikni, ne jo kemi lënë në dorën tuaj pra, të zgjedhjen e perimeve. Dhe në momentin që fillon dhe bulbëzon, shiko, bëtë shkëputja më e kollajt e tiganit. Po. Gjë që do të thotë që do edhe pak. Do edhe pak. Po, mua më thonë që duhet të shkëputemi. Por, unë duhet të japë masën e durë, duhet të japë kohën e durë që ambisat ta din. Gjithsesi, në YouTube do jenë të servirura, aty ku e kanë vendin të kulluara dhe plot ngjyra. Ne shkëputemi nga kuzhina jonë, duke ju lërë në takim pak minuta më pas. Rupafshim nga unë.